Por unë dyshoj se kanë qenë të paaft. Pra nëse dikush do të më pyesë mua, po ti vetë personalisht si mendon? Unë nuk besoj se kanë qenë të paaft. Unë besoj se këtu është luajtur para shumë e madhe. Dhe unë e di që me collectionin këtu edhe për shkak të historive të tjera të mbashme, me collectionin këtu është bërë namin lek. Tu janë mbledhur lek pafund me collection. Dhe praktikisht këtë do duhet që spaku të çojë deri në fund. Pra, si ka funksionuar? Kush kanë qenë ato kompani që pamë ne kanë qenë pikat fillestare? Kupton? Ato në marrë të gjykatit për nën urdhër arresti dhe është vetëm për nën urdhër, është vetëm fillimi. Po. Vetëm pika e parë. Sepse këtu duhet se parë. Kush e ka lejuar? Pse e kanë lejuar? Pra, kush e ka nxitur, kush e ka bërë të funksionojë skemën? E kanë bërë ca gjykatës dhe ca përmbarues. E ca noter. Sepse ka edhe noter përfshirë te kjo skemë. Të cilët kanë marrë para për të bërë këto tjetërsimet e kontratave. Dhe pikërisht këtë do duam që spaku do zbuloj të gjithë të skemë, sepse shqiptarët që janë prekur kanë qenë pjesa më e brisht e shoqërisë tonë. Dhe është e pafalshme për shoqërisë si puna jonë, për çdo shoqëri është e pafalshme që të godasit dhe të lëjë të përçurnohet në mënyrë të tillë pjesa më e brisht e saj. Ajo që më tepër ka nevojë për ndihmën dhe mbështetjen e shtetit. Ajo shtres ka nevojë për ndihmën dhe mbështetjen e shtetit. Unë sa kam nevojën kaq shumë sa çka ai, sepse unë di pak. Lexoj dy ligje, di dy diku drejtohem, di si funksionojnë institucionet e tjera. Ata e kanë jashtëzakonisht.